Do të ndrojmë krejtësisht temë, do të flasim për protestën e sindikatës punëtorëve të Kekut. Kjo sindikat është era 2 që po protestojnë, po çka ndodhe që bëri që kjo sindikat të protestoj edhe njëherë para zyreve të Kekut. Ne sot kemi në studio në gjatë lëmnicën nga kjo sindikat, i cili do na tregojë më shumë lidhur me protestën. Mirëserdhe. Mirëserdhe, faleminderit për protestën. Atëherë, zotëri Lumnica, është hera dytë që protestoni. Çka ndodhi? Çka ju shtyu që të protestoni sërish? Po, me të vërtet, ne kemi protestu edhe me 16 mars, edhe me 2 prill, edhe me 28 prill. Prap, tash kemi protestu për të njëjtat kërkesa. Kemi pas kërkesën për ngritjet paga ose në gjithë Kosovë e një ngritë, sa do simbolikisht. Në korporatën energetike të Kosovës nuk e ngrit pagat se prej vitit 2018 dhe ne e shohim se inflacioni në eurozonë nga vitit 2018 deri më tani është diku rreth 30%. Gjithsesi i bjen një ulje e fuqisë blerëse për punëtorët e Kekut, pra me pagën e tyre është ul fuqia blerëse për 30%. Dhe ne po kërkojmë ato të atë boshllok të mbulojmë të inflacionit. Me zithat nuk është vetëm kjo, ne kemi pas sukseset e kompanis me angazhimin e punëtorëve që shpesher menazmenti dhe bordi i Kekut në quinë se asetin kryesor, mirë po nuk po e vlerësojnë kështu. Në rast të vlerësojnë kështu, në 5 vitet e fundit ne kemi pas profit të jashtëzakonshëm, e sidomos në vitin 2022, kur ishte ajo kriza energetike që kështë edhe eksport të energjisë elektrike nga ana korporatës energetike të Kosovës, e që ishte profit 107 milion euro. E ky sukses nuk është ndarë me punëtorë, edhe për kundër mungesës se jashtëzakonshme të numrit të punëtorëve, që ka punëtorë që kryen punë në 2-3 venat punës, apo deri në 16 orë punë, për shkak të mungesës me imbulu, gjithere kemi qenë të sukseshëm. Kemi pas raste kur punëtorët pa pajisje personale mbrojtëse, pa duke dëmtuar shëndetin e tyne, kam punu vetëm të kenë prodhim dhe energji elektrike, mirë për korporata energetike Kosovës këtë rast menazmenti, po dëmë të shuj kërkesat e sindikalistëve. Ne kemi pas takimet e parreshtura në këtë drejtim, mirë po gjithere ka pas shtyrje dhe asgjë tjetër. Ne kemi rastin e pagesës e vikendeve për fondjave në punëtorëve me ndërrime, që kemi fitu me gjykatën themelore, me gjykatën apelit, me gjykatën supreme, dhe ka vlerësu gjykata kushtetuese këto vendime si të drejta në favor të punëtorëve, mirë po prapë korporata energetike e Kosovës nuk e duke respektu. Ne shohëm që kjo është një keqmenaxhim në rastin kur korporata energetike e Kosovës i humb pa ditë ndaj punëtorëve që ata bojnë normalisht pa ditë për të fituar të drejtën e tyne të ligjshme. Duhet paguhen komatat, duhet paguhen pa ditë, duhet paguhen seancat gjyqësore dhe gjitha këto i paguhen Keku. E në fond e ka paguar edhe për mbarusin, kështu që në rast se kjo ndodhë, po e shetë që e humbë London, ajo i bjenë keq me nazim dhe me të vërtet duhet të marrin institucionet ligjore me këto raste. Sa herë do që ne e kemi në menazmen të në krye të gjithë ata mendojnë vetëm për financat, profitin e tyne, ato për ato, e nuk e dim nëse nuk investohet në investimit kapitalet dhe nuk investohet në punëtor, në resurse njërzor, pra, atëherë një ditë një kompani mund të shkojnë këto para, që ju po thoni që po ka, në fakt, po ka profit, po ka fitim, po bëhet pun nga punëtor, por nuk po përkthehet asë në mirë qenin e punëtorve, por asë në investime. Po, probleme është që po i mbajnë parat tubët, do me sindra miliona euro në budget, dhe në fund vit, zdo drejt dërë menazus, apo krye shef, mund të krenuhet e të qoj krahë që unë kam fitu kaqë. Mirë, por nuk e dinë që Keku nëse nuk ka investime, e sidomos në punëtor, në resurse njërzorë, se në Kek nuk mund të punohet sot me u punësu dhe sot me i krytë të gjitha punë që i krynë a i punëtorit i cili ka përvoj me 10 vjetë, nuk mund
të jetë njëjtë, duhet të ketë një praktike, një përvojë për të bëjnë punë që shduhet. Në rrasë se nuk investohet në punëtorë, në rrasë se nuk ngriten pagat dhe punëtorët kanë fillu me ikë, atëhere po të ketë edhe miliardat kompania jonë nuk do të vynë. Sukur që është të kotikjorat nëse s'ki argat me punu. Zotre Lumnica, keni bërë disa kërkes për rritjen e pagave, po keni marrë ndonjëherë arsyetim se nuk pëndodh një gjë e tillë? Po, arsyetimet janë pothuajse banale. Ne marrëm arsyetimet që kemi bërë këtë investim, këta, po mirë, po resurse njerëzore është një diçka kryesore dhe nuk mund të filloj një kompani të punoj, as të punoj, pa e llogaritë resurse njerëzore. Ne e shohëm që përveç inflacionet e shohëm profitin e kompanisë, e shohëm edhe tregun e punës, që mujtë të fundit, që besa që 3 mujtë tutje, i kemi dikon rrëth 10 inxinjerë që kanë liruar venin e punës të yne, kanë shku në vende matë mira, dhe kjo të regon qartë që paga në kek më nuk është atraktive. Të mirë mi vesh nuk është sukur me punu në institucionet publike, edhe në vendet e ndryshme, sukur në korporatën energetike të Kosovës, sepse punëtorët e KEKO-t vdesin 1% të stafit mrena vitit, si rezultat i smundjeve profesionale që i marrin gjatë proceset të punës, se ne dyshojmë se janë smundje profesionale. Dhe punëtorët e KEKO-t janë më të rrezikuar në Kosovë, për mos me thonë edhe më zer, mirë po nuk marrin rrezikshmëri. Tash edhe të ketë pagën e ulët dhe të vuj familja tina nga smundjet e njerëzve që punojnë e kek, edhe mos të ketë një standard të jetës, ajo është një diçka që është papranueshme për neve si sindikat, po besoj edhe për të gjithë qytetarët e Kosovës, në rast që janë të vetëdijshëm se çka edhe qysh punohet në kek. Në ndërkohë, gjithë thirrjet që po bëhen, gjithë protestat që po organizohen, apo hasin në vesh të shurdhër, cili është ajo se çfarë është thënë nga kontakti që keni mund të keni ndoshta me menaxhmentin ose deklarimet që ju kanë përcjell ndoshta që mund vinë pikërisht nga menaxhmenti. Apo ka pasur fare. Kjo është kontaktet me menaxhmentin i bëjmë ne sa për të thonë dhe sa me u mundu, me në mashtru, me në largu, me thonë si po, bëhet në këtë ko, po në atë ko, sikur që ka ndodhë prej vitit 2021, ne e kemi kërkesën për ngritjet pagat, dhe gjithë herë, asë një herë nuk është thonë që nuk do të bëhet, mirë po do të bëhet në këtë ko, apo në atë ko. Ne me 16 mars kemi pas protestën, e cila na u tha pas protestës në një dialog me kryeshefin ekzekutiv, thatë që në fund të prillit dhe të keni ngritin e pagave. Në fund të prillit nuk ndodhi, ne realisht me 28 prill e kemi pas protestin tjetër, thanë që në fund të majt. Në fund të majt është ngrit shujt e ushqimit e jo edhe paga dhe ne kemi vendos të presëm, ashtu si që në kanë komentuar her të tur e her në djetur, kështu që ne protestën e para fundit që kemi paralajmëru me 7 nëntor e kemi shtyrë për hirë të krijimit të mundësisë të dialogimit që besa i kena kriju mundësi bol, po thamë hajt, je, po me dhe një mundësi, e ja dhamë dhe një mundësi menazmentit KEKO dhe bordit të ri, pra kryesusit të bordit të ry, në mënyrë që ndoshta ky do t'jetë pak maj mirë, dhe në tha që deri me 20 djetor do të realizohen këto kërkesat e juaja, mirë po me 20 djetor ishte prezent menazmenti i KEKO-t e jua dhe kryesus i bordit, mirë po nuk ndodhe asgjë. Thanë që duhet me shty ende dhe neve në ka humbë durimi, në këtë rast po flasë, se përfasu si punëtorve, sepse humbë dhe besimi. Dhe ta shku po të roketni, në cilën derë, me që menaxhmenti nuk po i përfil kërkesa tuaja, ku e pret një zgjidhje? Në rrasë se këtë menaxhment nuk i përfil kërkesa tuaja, kërkesa tona duhet të shkojnë nga këto. Sepse nëse nuk e me ndonë punëtorin, nuk ka pëse me konë asë kryeshef e asë menaxher e asë kryesu si bordit. Duhet të kuptojmë që prej janarit e tutje, kemi kërkesat të mëdha të punëtorve të ikun nga vende.
Keku është një vend atraktiv dhe që prodhon energji elektrike, prodhon një shërbim jetik, ka financa, i jep qeveris, po flasëm për një ndërmarje, jo që i merë qeveris, po që i jep dividend, edhe jep këpë me mësë dikun rrëth 40 milion euro. Sa pritë tjetë për këtë vit, kjo dividend? Po, është bërë një për logaritje? Nuk e di se ne nuk e kemi bërë logarim, po zdo herë merë qeveria dividenden dhe dikun rrëth 40 milion euro paguhen për këpë me mën që i bjenë që edhe ajo është një fondi qeveris dhe kjo kompani nuk i merë askuj. Kjo kompani ka profitet mëdha, ka si rezultati punëtorve, se mekanizmi është shumë i vjetër. Vetëm angazhimi i sukses shumë i punëtorve që besa punojnë edhe pa pajisje personale mbrojtëse, rrezikojnë shëndetin e tyre dhe kur nuk nalet prodhimi. Tash nuk në rast se vjen deri te ajo që mos më shpërbly ky punëtor, atëherë pse ky duhet të rën këtu? Dha keni menduar ndonjëherë që pikërisht të prodhem ta ndalni këtë punë tuajën? Po ne e kemi lajmëruar protestën e radhës me 27 dhjetor, dhe në rast se nuk ndodh deri atëherë asgjë sukursat, atëherë ne jemi të detyruar të veprojmë bazë statutit sindikal dhe ligjit për greva dhe të bëjmë edhe greva, gjë që nuk është e mirë as për qytetarin e Kosovës e as për askën në vendin tonë, dhe këtë punë nuk e kemi provuar asnjëherë më herët, mirë po sot duke parë institucionet e cilat po luajnë në një farë forme me neve, për arsysë se punëtori i Kekut ka kushte jashtëzakonisht të rënda, dikush mund të thotë që Keku ka pagat e larta, mirë po disa po vinë, po punësohen atje, edhe kur po e shohen çfarë është puna ato, po thojnë së po vrika këto. Pra protesta 27 djetorit do tjetë mundësia fundit për menajgjmentin që të reflektojnë lidhur me kërkesat e juaja? Protesta 27 djetorit do tjetë protesta e fundit. Të tjera do tjenë greva, dhe greva normalisht nuk i konvenon askujnë Kosovë, as neve, as Kekut, dhe më dhonë menazmentit Kekut, as qytetarëve të Kosovës, me gjithë se ne nuk i kemi obligim, dhe më thanë, si korporat të furnizojmë qytetarin me energji elektrike e ka keci. Po, sepse është distributor, por... Mirë, po, sa herdo që Keku nuk ka prodhua energji elektrike, dhjetë se keci nuk ka importu energji elektrike se i ka kushtu shumë ashtrejt, edhe qytetarët për rrenat e veta i kalon e terë, jo u bo një prishe që atjeja që ka. Oshtë edhe një dëmë diçka që qeveria Kosovës e ka bo një gabim të jashtëzakonshëm, duke rritë energjin elektrike për qytetarën, pra për kecin, kec shërbysi fiton ma shumë se sa prodhusi. Ne të keci e shesëm 1 megawatt energji elektrike 29,50 €, kurse keci nuk e di as vetë sa e shetë 1 megawatt, sepse ajo është një profitabil i jashtëzakonshëm edhe si shërbys, mirë po edhe si sektor privat. Ne ju falendrojmë, zotri Luminica, që ishit sot në Rreth e Rrotull, urojmë që këto kërkesa të plotësohen, e të mos shihemi edhe me 27-in sërish në studion tonë. Shpresoj të realizohen kërkesat edhe nuk kemi dëshirë për kësi rast është më po, po që me bëhe, është të një punë e jonja. Falemderit. Falemderit juve. Falemderit juve. E lirikën nga kërkesat e sindikatës.